Procesi i globalizimit është duke ushtrirë në të gjitha skajet e globit. Kjo shtrirje po shoqërohet me ndryshime të shumta në jetën sociale të njerëzve. Shpeshherë këto ndryshime bien ndesh me mënyrat tradicionale të organizimit të jetës dhe të shpenzimit të kohës në aktivitetet e nevojshme për njeriu, si informimi, bashkëpunimi, argëtimi e të tjerë. Këto ndryshime shpeshherë nuk janë aq të mirëpritura dhe zakonisht përcillen me një dozë mospranimi, sidomos nga gjeneratat më të vjetra. Shtrirja e globalizimit me komponentët e tij duket të jetë një diçka e paevitueshme. Një ndër mjetet kryesore që është duke i shërbyer kësaj shtrirjeje është fuqia e padiskutueshme e mjeteve të komunikimit masiv, një prej të cilave është edhe interneti. Çdo ditë më tepër po shtohet numri i përdoruesve të internetit në shoqërinë shqiptare. Si njerëzi teknologjike, të gjithë janë kurioz për të kuptuar rolin dhe rëndësinë e këtij rrjeti modern teknologjik. Është e pashmangshme për një gamë të gjerë siç është interneti të mos konstatosh rreziqja që sjell ai në shoqëri, duke pranuar faktin e pozitiviteteve që ka. Ajo që mbetet shqetësuese ka të bëjë me faktin se në shumicën e rasteve interneti keq përdoret nga njerëzit. Pashmangshmërisht kjo gjë ka prekur edhe fëmijët, ku sipas një studimi që rrjeti social Facebook ka bërë për numrin e fëmijëve që përdorin internetin, arrin deri në 20 milion. Sociolog dhe psikolog shprehen të shqetësuar lidhur me faktin e keq përdorimit të internetit. Me sa duket, kjo valë re teknologjike na ka gjetur të papërgatitur sa i përket efekteve, qofshin ato pozitive apo dhe negative. Njerëzit janë gjetur të papërgatitur në lidhje me efektet që mund të kishte interneti në jetën e tyre. Kuptohet, zhvillimi është shumë i shpejtë dhe përjetoj që të gjesh efektet që mund të ketë përdorimi i tij në grup mosha të ndryshme, për efekte të ndryshme, është pak e vështirë. Ajo çfarë mund të themi, nëse lokalizojmë në atë çfarë është në shoqërinë shqiptare më e dukshme, përdorimi i Facebookut. Vetë Facebooku ka bërë një studim në lidhje me përdorimin nga konsumatorët e tij. Dhe kanë nxjerrë që tek fëmijët të paktën në mbar botën janë rreth 20 milion fëmijë të cilët e përdorin internetin, në më konkretisht Facebookun, dhe që janë 7.5 milion fëmijë të cilët janë minoren ata që e përdorin. Dhe nga këta, rreth 3 milion janë fëmijë të cilët janë në moshën 13 vjeçare. Kjo pasuri e madhe e njerëzimit në shoqërinë shqiptare edhe në vendet e tjera, por në shoqërinë shqiptare në mënyrë të veçantë edhe keq përdoret. Unë mendoj se magjia e internetit tërheq jo vetëm familjet, jo vetëm të rinjtë, por dhe mosha më të mëdha. Edhe unë vetë, po të hapë, muzikë viteve 70, të San Remo, ose të këngët hitet viteve 70, 80, 90, dhe unë humë pas atyre, dhe unë eruaj vetën që të mosë bie prej në këtë kurë, sepse me merë kohë. Dhe me keqardhje them që fëmijëve dhe të rinjve shqiptar, interneti po merë shumë kohë. Unë merë kohë nga kohë e shumë e vlefshme që atyre duhet për të lexuar, për të studiuar letërsi serioze dhe literaturë shkencore që të formohen si specialist. Pra, në një farë mënyre, një nga vjedhësit më të mëdhej të kohës për të rinjtë, për fëmijët dhe për mosha më të mëdha është interneti. Është i burim informacioni, por dhe vjedhës i kohës. Është thjesht që të kesh një adresë private për të komunikuar në internet, atë që e quajmë Facebook. Në çdo sallë private interneti, fëmijët të shumë të lundrojnë internet, pas një lloj kufizimi nga vetë rrjeti e jo më nga prindërit. Informacioni është i bollshëm, aq sa dhe i pakontrolluar. Ndaj dhe sociologët bëjnë apel për një shfrytëzim pozitiv të internetit, duke marrë ato të mira që ai sjell. Rrjetet e reja të komunikimit social, siç është interneti dhe këto komunikimet e përgjithshme sociale, janë një fenomen i ri i shoqërisë moderne, më saktë janë i shoqërisë postmoderne. Dhe besoj që edhe ne jemi të përfshirë nga kjo vorbull, nga ky sistem i komunikimit masiv, nga ky sistem gjithplanetar, dhe ne nuk mund të bënim përjashtim, dhe kjo është një gjë shumë e mirë që arritëm në fund të jemi të inkorporuar në shoqërinë e informacionit masiv, në shoqërinë e komunikimit të gjithanshëm pa bariera. Dhe ky është një dritare që duhet shfrytzuar pozitivisht dhe që i shërben shumë të rinjve dhe të gjithëve ne për të marrë në kohë reale informacionet nevojshme për të gjetur gjërat që na interesojnë. Me një fjalë, ky sistemi modern i komunikimit nëpërmjet rrjeteve sociale në thelb bën shumë pozitiv dhe duhet shfrytzuar pozitivisht. Duhen modifikuar programet në internet. Ndoshta interneti mund të përdoret me kode, mund të përdoret me pasorde, sepse në internet ka shumë pornografi, ka shumë perversitete për arsye të moshës, kureshtja,
ndoshta edhe nxitja e shokëve, shoqeve të klasës, e shumë radh, kryesisht e shokëve, bën që fëmijët të shikojnë edhe anë vulgare tjetës. Kjo i dëmton emocionalisht. Në një farë mënyre, ju prish romantikën e moshës dhe u merë shumë kohë. Mi po të ndjekish programe vulgare, pornografira, ma dje dhe perversitete seksuale, që janë me shumë në internet, një farë mënyre dhe thotë të shpartalosh shpirtërisht një brez, fëmijët dhe të rinjit. Unë mendoj se kjo është një anë negative, shumë problematike e internetit. Interneti dhe rreziku që sjell mos kontrollimi i tij tek fëmijët është vetëm një klikim larg tyre. Tashmë është e njohur se krahas botës informuese dhe argëtuese që mbart, interneti mund të sjellë shumë rreziqe, sidomos për fëmijët dhe adoleshentët. Vetë Facebooku është i parashikuar që të lejojë përdorusit atëherë kur lejohet gjithmonë, atëherë kur në vetë deklarim ka një sinqeritet që të jenë mbi 13 vjeç. Pse? Sepse një fëmijë nuk është në gjendje që të kuptojë se cilat janë pasojat e një sjellje të tij, se çfarë rreziku ai mund të qasë. Ju e keni parasysh, tani një nga funksionet të cilat ka Facebooku është edhe çekimi. Vendi ku ti je në një moment të dhënë, që ti mund ta bësh kur je me pushim apo mund ta bësh kur je në një vend veçantë apo që do ti japësh më tepër efekt një eventi të caktuar. Fëmijët këtë mund ta bëjnë duke vajtur në shkollë apo duke u kthyer nga shkolla, mund bëjnë një check-in pikërisht për të treguar vendin ku janë thjesht dhe vetëm për ta ditur shoqëria e tyre. Kjo është e rrezikshme. 1 milion fëmijë, sipas po të njëjtit raport, rreth 1 milion fëmijë janë bërë subjekt i ngacmimeve në Facebook si rrjedhje këtyre postimeve që ata kanë bërë. Imagjinoni fëmijë të cilët me qashtërsinë e moshës mund vendosin fotografi apo mund vendosin informacione në lidhje me shtëpinë ku janë, me vëllezërit, motrat apo me familjarët e tyre, të cilat janë shumë personale dhe që mund të arriskojnë jo vetëm mirëqenien e tyre, por edhe mirëqenien e familjes. Prandaj, në kontekstin mbarbotror, por edhe natë shqiptar, do të thoja që një lejim i fëmijëve veçanërisht në moshën 13 vjeç do të ishte me mjaft rrezik, pasi ata vetë nuk kanë ndërgjegjësimin e duhur në lidhje me rrisqet që mund të sjellë kjo sjellje. Komunikimet virtuale në Facebook apo në rrjetet e tjera sociale jo në pak raste kanë qenë burim konfliktualiteti mes të rinjve dhe jo vetëm. Ky është një rrezik i cili po përhapet ndjeshëm në shoqërinë tonë sipas sociologëve. Pasi konfliktet e vogla mund të degenerojnë edhe në skenat të tjera më të dhunshme, pse jo deri në vrasje. Lejoni të them që një pjesë e madhe kontradiktave, e konflikteve midis të rinjve, por edhe konflikteve përtej të rinjve kanë filluar të vinë pikërisht nëpërmjet përdorimit të këtij rrjeti për qëllime të tjera. Madje siç e keni parë, kemi filluar të kemi edhe krime që vijnë nga rrjeti i internetit, domethënë konflikte që lindin në mënyrë elektronike, bëhen virtuale, pastaj bëhen reale dhe më në fund shoqërohen edhe me viktima. Pra, them që duhet të tregojmë shumë kujdes. Unë nuk mendoj se është rruga, siç mund të thotë ndonjë njerëz konservator, që ta heqim, ta mbyllim. Unë nuk mendoja, siç mund të mendojnë disa prindër që po thonë që na morën në qafë, po na ngatrojnë fëmijët. Jo. Nuk është kjo rruga. Ne nuk mund të bëjmë hapa mbrapa. Ne nuk mund të dalim nga magjistrali modern i zhvillimit të shoqërisë sotme. Por ne kemi nevojë që të dimë të përdorim gjërat. Pra kemi nevojë për kulturën e përdorimit. Çdo gjë ka kulturën e vet përdorimit. Çdo gjë përfshir edhe internetin. Dhe mua më duket që familja shqiptare, shkolla shqiptare, media duhet të ndikojnë më shumë që të arrijnë të rinjtë tan, fëmijët tan të kuptojnë aspektin pozitiv dhe negativ të përdorimit të internetit. Të dinë, të ndihmojnë fëmijët të shpëtojnë nga kjo skllavëri e re e modernitetit, siç është interneti dhe kjo obsedimi i tyre jashtë çdo limiti natyror, jashtë çdo trajtimi human, në mënyrë që të shpëtojmë jo vetëm të rinë, por në një farë mënyre të shpëtojmë edhe disa plagë të reja të shoqërisë që janë një zjerim nëpër masa shumë të mëdha i jetës vanitoze. Një zjerim nëpër masa shumë të mëdha të njerëzve që e djegin kohën duke e konsideruar të tepërt. Unë nuk e di se ç'është gjithë kjo kohë që kanë sot të rinjt, fëmijët që shkojnë nëpër shkolla, të cilën e konsumojnë vetëm nëpërmjet këtyre rrjeteve sociale, rrjeteve duke komunikuar me njëri tjetrin dhe duke mos thënë asgjë ose duke thënë gjëra pa vlerë. Është e qartë tashmë se ka humbur komunikimi drejt për drejt. Më shumë preferohet një komunikim virtual, një komunikim i dëmshëm,
sidomos për moshat e vogla. Janë në kontakt me botën jashtë, por janë në një kontakt virtual, janë në kontakt me atë çfarë të tjerët shfaqen se është jeta e tyre dhe jo realisht ajo çfarë mund të jetë jeta e tyre. Për ata që kanë një llogari Facebooku, që kanë një faqe, e dinë që ne përgjithsisht priremi ne të rriturit, priremi që të nxjerrim në atë faqe informacione të cilat na konvenojnë, na janë më të përshtatshme, mund të jenë një vetpromovim, mund të jetë një dëshirë për të shprehur një mendim, mund të jenë shumë faktorët për cilat adultët mund ta bëjnë këtë. Në rastet e fëmijëve informacione të cilat mund të ndahen janë të një natyre tjetër. Në rastin më të mirë mund të jenë lojra, të cilat Facebooku i ofron pafund, mund të jenë aktivitete të tjera në të cilat ti mund të ndërveprosh, por mund të jenë edhe kontakte me fëmijë të tjerë përmes chatit apo përmes mesazheve apo edhe përmes postimeve në wall, të cilat ty të krijojnë mundësinë që në momentin që ti nuk e ke personin tjetër afër apo nuk e ke mundësinë që të shkosh ta takosh apo çfarë mund të jenë arsye të tjera ti të kesh mundësin që këtë kontakta kesh atje. Shumë herë, vjet e re që fëmijët vetë preferojnë që edhe kur janë në ambjendet përbashkëta, të meren me celularin dhe të luajnë dhe të dërgojnë mesazhe me Facebook, më tepër se sa të komunikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë me njëri tjetrin. Pra ka një lloj mbyllje brenda, një mungesë vlerësojnë specialistët, një mungesë të përqendrimit në pikërisht ato aftësi të cilat duhet të zhvillohen në moshën e njom, pra të aftësive të komunikimit të drejtë për drejtë dhe është vënë re madje që ka edhe dëmtimet përdorimit gjuhës. Shumë herë kemi parë shkurtime apo përdorime stikerash të këtyre shenjave, të cilat duket se e varfërojnë mendimin, varfërojnë gjuhën e përdorur, varfërojnë edhe cilësinë e marrëdhënies si vendoset midis njerëzve. Komunikimi me postën elektronike në versione të ndryshme, ne kemi disa versione sot, do kemi shumë të për nesër, se kjo prirje shikohet, është një arritje madhe, është një lehtësimi madh për të komunikuar mes njerëzve, por për të komunikuar gjërat e domosdoshme që kanë bënë jetën e përditshme, me punën e përditshme, në qoftë se kalohet masa, kjo bëhet e rrezikshme. Edhe për arsye tjetër, fëmijët që komunikojnë me postë elektronike, individualizohen më shumë, mbyllen vetvete. Fëmia të rriturit ka nevojë të komunikojnë sy në sy. Në farë mënyre, ky lloj komunikimi përmes postës elektronike shmang shumë sekuencat e komunikimit sy në sy dhe njerëzit bëhen më të ftohtë, më impersonal, reagojnë më zbehtë ndaj hallave shqetësimeve të tjetrit. Unë mendoj se fëmijët në Shqipëri dhe kudo lipset që të komunikojnë më shumë njëri tjetrin, përfshijnë në më shumë lojë lëvizore me njëri tjetrin, të ecin dhe këmbë së bartur në rrën e plazhit, ka nevojë edhe të vrasin këmbë duke luajtur futboll bashkë, sepse kështu ata shoqërizohen më mirë se sa duke qëndruar të ngujuar në bunkerin e dhomës së vet. Është provuar se fëmijët që rriten në kushte vetmije kanë më shumë mundësi të kryejnë akte dhune në të ardhmen. Një pjesë e konstituishme e këtyre që kryejnë akte dhune, shpesh të pamotivuara, që qëllojnë me armë, po them për bazë ushtarake, që qëllojnë në shkolla, janë fëmijë të rritur në këto kushte. Kurse fëmijët që janë socializuar me shokët, me shoqjet, që kanë luajtur futboll, kanë luajtur lojra të ndryshme lëvizore, që kanë jetuar i kohë të gjatë me njëri tjetrin, e kanë shumë të vështirë të shkasin në pozita të tilla që të bëhen të dhunshëm, të kryejnë krime të rënda, ashtu që kanë ndodhur dhe ndodh shpesh edhe në Amerikë, po them edhe në Suedi dhe në Angli e kështu me radhë. Fëmijët janë të ekspozuar përballë këtyre rrjeteve sociale, duke rënë pre edhe njerëzve identiteti të cilëve është i rrem, pasi vetë rrjeti e lejon një gjë të tillë. Sa më ekspozuar ti jesh në momentin kur ti nuk je aq në gjendje që të mbrosh veten tënde, aq më të rrezikuar je. Janë adultët ata që shpeshherë bëhen pre nga çmimeve, provokimeve apo e fenomenit të stalkingut, të përndjekjes në këto rrjete sociale. Imagjino fëmijët të cilët mund ta konsiderojnë dikë që nuk e njohin, dhe për më tepër që mund të ketë një fake account, mund të ketë një llogari apo një faqe të pa vërtet me një fotografi të një fëmije tjetër minoren, që mund të propozoj për shembull, hajde bëjmë një aktivitet ke shtëpia ime që të gëzojmë apo ku e diun se çfarë, sa mund të rrezikuar mund të jenë fëmijë të kësaj natyre. Fëmijët që kanë edhe një mbikëqyrje më të vogël nga prindrit. Studime tregojnë se fëmijët dhe adoleshentët harxojnë një kohë relativisht të gjatë në botën virtuale, por zhvillimi i shoqërisë mbarth në vetvete dhe kostot. Shumë prindër sot u duhet të kurojnë fëmijët e tyre nga varësia që kanë krijuar nga interneti apo edhe nga televizori. Ky problem tani më është global. Në Shqipëri fëmijët harxojnë më shumë se 3 orë në ditë përpara televizorit dhe kompjuterit.
ndërkohë që vitet e fundit, televizori po zvendësohet ndjeshëm nga interneti, ndaj dhe duhet të ketë një sensibilizim nga shkolla, familja dhe shoqëria, që vlerat e patjetërsueshme të internetit të kthehen në dobi dhe jo në varësi psikologjike. Duhet të shikojmë parimet themelore mbi të cilat i përdorim këto rrjetet e sotme sociale, duke i kthyer ato në gjëra të dobishme. Interneti, rrjetet sociale janë kanale utilitare të informacionit dhe kjo është e pandryshueshme, është një vërtet universale e pandryshueshme, por ndërkaq në këto rrjete, në këto kanale kalojnë si thuash dëshira njerëzore, lidhen me njerëz, janë ndër subjektive dhe të interpersonalizuar. E pikërisht në këtë është aspekti social i tyre. Pra të mos robrohemi vetëm nga teknologjia, nga fuqia e saj e jashtëzakonshme, por të shikojmë që të interferuar me të edhe aspektet sociale që sjellin deformacione shumë të rënda në shoqëri, në familje dhe sidomos në jetën e dërimve tanë. Si shumë gjërat modernitetit, të cilat erë pasere shfaqen në mënyrë paradoksale, erë pasere japin kundër efektet, pa parashikuara ndonjëherë, kuptohet që ka filluar nga një gjë e mirë, ka filluar si thua të shfaq disa gjëra që janë shqetësuese, sidomos kur bëjmë fjalë për fëmijët e mitur, për të rinjt, të cilët në një farë mënyrë kanë filluar për fat të keq ta kthejnë në një lloj droge të re, pra këtyre përcaktimeve klasike të drogës, domethënë përdorimi, se në fakt koncepti i drogës është përdorimi pa kriter ose me tepëri diçkaje. Këtu me sa duket po hynë interneti, Facebooku, rrjetet e tjera të komunikimit, të cilat i kanë skllavëruar, si thua, mendjet dhe shpirtrat e të rinjve dhe kjo ka sjell deformime serioze të karakterit fizik, të karakterit psikologjik, të mënyrës së të jetesës së të rinjve dhe që do të thotë që duke e pranuar pa kushte, si thua, këtë informacionin modern, këtë komunikimit, nuk do të thotë që duhet jemi të pakujdesshëm. Dhe në këtë pikpamje më duket që shoqëria është në prag të një sinjali shumë të madh që duhet të rregojë kujdes me përdorimin e këtyre rrjeteve sociale, sidomos kur ato përdoren në mënyrë vanitoze, kur ato përdoren për qëllime të mbrapshta. Aq e madhe është varësia e fëmijëve dhe të rinjve në internet, sa edhe lojrat me të cilat kanë luajtur fëmijët e brezave të tjerë, thuajse janë zhdukur. Lojë për fëmijët e sotëm janë skena dhune në kompjuter, vrasje e të tjerë. Kjo sipas sociologëve është një ngarkesë papërballueshme dhe e rrezikshme. Mbi të gjitha pasi rrit probabilitetin që fëmijët e tillë të shfaqin shenja dhune në shoqëri, familje, në shkollë dhe të tjerë. Në botën e lodrave ka shumë militarizëm, ka shumë dhunë, ka shumë imponim. Në lodrat që çakullojnë në duart e fëmijëve, ka shumë armë, automatik, pistoleta, më di, si lodra që akullojnë dhe prangat, gjë shumë e rëndë, shumë e shëmtuar. Kurse ku kalojmë në lodra, në internet, në programet e internetit, si thuash, kjo lloj dhune bëhet me e prekshme, me e frikshme, me problematike. Nga studimi i dukurive në realitetin shqiptar, unë kam bërë dy studime anketime, lidhë me ndikimin e filmave, me akte dhune tek psikologjia e të rinjve, kryesisht adoleshentëve të shkollave të mesme, dhe më thonë që ka një farë ndikimi të konsiderueshëm, sidomos të djem. Vitet më parë, në Mamuras, e bën një gjyq i një grupi fëmijësh të vegjël. Ai quhej gjyq edukativ. E organizuan gjyqtarët e Krujës dhe u gjykua një grup fëmijësh të vegjël, të cilët vidhnin, që organizuan me skem të reshe, vidhnin, i depozitonin këto madhra në një bunker, dhe pasaj u ashisnin shokëve të klasës me gjysmë çmimin, dhe gumodonin para. Dhe kur pyetën fëmijët, se nga kishin mësuar këtë si skem organizimi, ku ka për një nga dy, se cili nga këta një nga dy veta, pa kishe një zingjir, ose një piramid që shkonde nga poshtë lartë, dhe ka për një vetëm dy veta, kur pyetën fëmijët se nga kishin mësuar, dhe ishin fëmijë të vegjël, nuk mund të sofistikoheshin, ishin mësuar nga filma në televizion. Pra, ky fakt që është zyrtar, i dokumentuar, tregon se në këtë çështje ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Duke parë modele të dhunshme, fëmijët mësohen me dhunën, do duket si sport dhuna. Për fat të keq, jo në pak raste ata që duhet të luajnë një rol të rëndësishëm për monitorimin e fëmijëve në lidhje me atë se për çfarë përdorin internetin, prindërit
i lejojnë fëmijëve që të kenë adresa komunikimi personale, me mendimin se janë në gjendje të monitorojnë pa marrë parasysh opsionet kamufluese të rrjeteve sociale. Duket rezulton që njësër prindrish ndihmojnë fëmijët e tyre që të krijojnë faqe në internet me fotografi personale, duke vendosur informacion personal, dhe vetëm 1% shumë e vogël e këtyre prindërve e supervizojnë përdorimin që i bëjnë fëmijët pikërisht faqes së tyre. Vetëm një pjesë shumë e vogël e tyre mund t'i kenë friend, pra që mund t'jenë miq në Facebook dhe të shohin lëvizjet e fëmijëve, pa llogaritur që vetë fëmijët mund t'jenë aq të aftë në teknologji sa t'i bllokojnë prindrit nga informacionet të cilat ata nuk duan që t'i shfaqin. Pra, parë në këtë sens, një fëmijë nën moshën 13 vjeç apo dhe një minoren mund ta keq përdor Facebookun pa pasur edhe ndërgjegjësimin që është duke e përdorur. Dhe ky një faj shumë të madh për këtë çështje kanë prindrit. Interneti është bërë pjesë e pandashme e shoqërisë. Një lloj droge pa të cilën nuk reziston pa e provuar qoftë edhe një herë në ditë. Avancimi i teknologjisë po ecën me hapa galopant, dhe me sa duket nuk po mundemi të përballojmë dot këtë erë të re ndryshimi. Për fëmijët dhe të rinjtë adoleshent, si një ndër kategoritë më të rrezikuara përballë risive të tilla, duhet të merren masa kufizuese në përdorim të rrjeteve sociale, pasi kurioziteti për të mësuar gjithçka mund të shpirë në mësimin e asgjëje.